ka angazhuar ministrat e tij dhe së bashku me Tom Doshin ose Van Gjushdakun, bo Toma ka qenë, në Vjen, a y kundër dëshirës saj ka urdhruar dhe ka nisur Etilda Gjonin ministre të drejtësisë. Po, e sigurt, në një aktivitet kryekput në shkelje të ligjeve të vendit, por dhe në shkelje të ligjeve të Shteteve të Bashkuara. Etilda Gjoni nuk është as hetuese, as prokurore, as gjykatëse. Ajo nuk kishte as një motiv që të nisej, sepse Toma paguën të 5 milion euro për hetim me Gonigalit, për të hetue atentatin që Gjoja po i kishin organizue. Pra, hetimin e Vjen nuk u bën nga Toma, nuk u organizua nga Toma, u organizua nga qeveria për Tomën, me qëllimin, që njeriu që kishte zgjedhë president ta akuzonte për vrasës, se aty e i keni parasysh që çfarë i thoshte Durim Bami Tom, që më ka thirrë Ilirmeta, më ka bërë këto, më tha. Pra, edhe në këtë aspekt, Edi Rama ka kryer një krim të shëmtuar. Nuk ka dashur të shkoj ministria. Do të jemi të hapur këtu. Për kundrazi, i ka bërë të qartë që kjo nuk është detyra e ministrit. Të dërgojmë prokuror. Por Edi Rama ka dërguar ministrin. A ka marrë pjesë në pyetje ministria? A ka marrë pjesë në proces? Ky është histori e turpshme. Ky është shteti i bandave, i banditëve.